Qendrat sportive në Tetovë lënë pas dore një kote gjatë, më në fund do të ketë pamje tjetër. Tashmë në këtë qendër zhvillohen punimet në një pjesë të saj të cilët i kanë marrë në shfrytëzim agjencioni turistik Sat Bus Travel nga Tetova. Ky investitor ka marrë përsipër që në një hapësirë prej 13 metra katror të ndërtojë një qendër rekreative moderne. Përfaqësuesi i kësaj kompanie, Gron Iljazi, thot për televizionin Koha, se për momentin punohet në evidentimin e lokacioneve dhe vendosjen e murit të mbrojtës. Parashihet që të ndërtohen terrene sportive, lojra për fëmijë për të gjitha moshat dhe hapësirë të gjelbërt. Si që shifni edhe ju vetë, filluam me regulimin e hapsirave në qendrën sportive rekreative të Tetovës, me si përfaqe dikun rreth 13.000 metër katror. Për momentin punojmë në evidentimin e lokacionit ku do të kryet investimi dhe në vendosjen e murit mbrojtës. Nga ana e komunës Tetovës e kemi marrë lejen për vendosjen e pajisjeve urbane. Në kuadër të projekti do të ketë shumë përmbajtje për sport, rekreacion dhe lojra zbavitse për fëmijë dhe të rritur. Planifikojmë të ndërtojmë terene sportive, lojra për fëmijë për të gjitha moshat, skateboard, karting pist, vetura elektrike për fëmijë, tren elektrik për fëmijë dhe shumë lojra të ndryshme, gjithçka në pajtueshmëri me projektin për të cilin kemi marrë leje. Do të thonë investimin planifikojmë të kryejë dikun për periudhë prej 6 muaj ditëve dhe investimin e krijon kompania nga Tetova Sat Bus Travel. Si pas investitorve, leja është marrë nga komune e Tetovës dhe qëllimi i këtij investimi është që qytetarët e Tetovës të kenë një vend për rekreatim sepse Tetovës i mungon një qendër e tillë. Qëllimi i projektit është që të bëhet diçka për të rrit, për fëmijët, që të kenë një hapësirë ku do mund t'i kalojnë periudhat kohore të lira të tyre. Po ashtu bëhet e ditur se lojrat për fëmijë do të jenë për të gjitha moshat të veç-e-veç me mbrojtje adekuate për fëmijët, ndërsa nuk do të mungojnë edhe terrenet sportive. Ndryshe qendra sportive në Tetovë dekada me radhë është e braktisur dhe e lënë në mëshirë të fatit, e cila gjithnjë kishte humbur edhe ato pak vizitor për shkak të gjendjes së mjerueshme. Investitori nga ana tjetër premton një projekt me përgjegjësi shoqërore pasi që do të jetë një vend atraktiv, ndonse investitori nuk jep detaje për shumën e investimit. Kuptojmë se bëhet fjalë për një nga investimet që do të ndryshojë pamjen e kësaj qendre sportive.